Sam. Mirëmbrëma të gjithëve të nderuar të shikues. Sonte në 45 minuta do të vijojmë të mbetemi tek aktualiteti, duke nisur së pari me çështje ekonomike dhe më pas për të folur për situatën politike. Do të flasim fillimisht për atë që quhet investimi i radhës serioz në vendin tonë, por do të shohim nëse do të konkretizohet apo jo. Është folur sot dhe procedura tashmë ka nisur që qeveria do të negocioj për aeroportin e ri të Vlorës me një firmë turke. Pikërisht në studio kam të ftuar për këtë çështje, por edhe për të tjera, kryetarin e Komisionit të Ekonomisë, zotin Erion Braçë. Mirëmbrëma, mirëserdhe zoti Braçë. Mirëmbrëma. Ta nisim së pari me ofertën e pakërkuar të kësaj kompanie. Çfar mund të themi më gjerë? Se jemi mësuar me këto ofertat e pakërkuar që nuk është se lënë shije të mirë. Zakonisht janë, si thua, janë investime të orientuara ose të diktuara. Çfarë kemi në këtë rast? Ja, këtu nuk bëhet fjalë për një investim që është thjesht vetëm një interes i një konsorciumi turk prej tre kompanish. Tu bëhet fjalë edhe për një interes shumë qartë Shqipërisë në radhë parë, qeverisë së Republikës së Shqipërisë, natyrisht kuvendit, po edhe gjithë qytetarëve shqiptar. Një aeroport i dytë në territorin e Republikës së Shqipërisë, veçanërisht në Vlorë, është një thjesht ekonominë në fund fare që mos t'i rëndisë të gjitha me radhë, është ekonomi. Dhe për sa kohë që është ekonomi, pas në diskutimi që është në interes të gjithë. Për më tepër që konkurenca tashmë brenda territorit të Republikës së Shqipërisë do të shtohet. Po. E pikërisht se konkurenca do të shtohet, ne mendojmë që përfitimet ekonomike edhe për qytetarët të Republikës së Shqipërisë do të jenë shumë më të mëdha. Megjithatë, mund të pyes pak për procedurat, se ka mbështypjen ka një shpejtësi maramëndse në raport me këtë marrëveshje. Brënda pak ditësh ju e keni kaluar në komision, do të kalojnë në parlament. Pse ky nxitim kaq i madh? Shumë thënë brënda pak ditësh, se nuk e kuptoj. Brënda pak ditësh ju e kaluat sot në komision, do të kalojnë në seancë. Shiko, ajo që kemi kaluar ne sot në komision nuk është as koncensioni, as kontrata e koncensionit. Jo, ka akoma punë për të arritur deri atje. Unë do doja thoja që procedura është tërësisht transparent, një akt i parë. Kemi qenë këtu bashkë kur kemi folur për ndryshimin e ligjit për koncensionet, praktikisht po materializohen dhe për drejtën kuvendit të Republikës së Shqipërisë, pa ndodhur ndryshimin e ligjit që detyrojnë qeverinë që edhe në këtë fazë paraprake të vijë në kuvend, të informojë kuvendin lidhur me propozimin që ka marrë dhe natyrisht marrë edhe vistën për të vazhduar negociatat. Pra ajo që kemi kaluar sot, mund edhe mos vinte në parlament? Po pas në diskutim mund edhe mos. Për këtë lloj investimi? Mund mos vinte fare si të kontratë. Po, në fund fare. Përkundrazi, për të qenë deri në fund edhe transparente dhe për shkak se kontrata në fund fare do të vijë në parlament për të miratuar, qeveria ka zgjedhur rrugën që të vijë me një projekt ligj Kuvendin e Republikës së Shqipërisë, të kërkojë, të informojë, natyrisht informimi ishte gjithë ajo sot, po informimi është edhe i pjesë e rëndësishme e relacionit që shoqëron projekt ligjin, pra të vijë në parlament të informojë, të marrë me ligj të drejtën për të negociuar dhe të shkojnë në negociata. Nëse arrin një marrëveshje me ofertuesin, pas një diskutim, do të ketë një kontratë dhe ajo kontratë do të kalojë po prapë në parlament për të kaluar procesin e skrutinimit nga pikpamja qoftë ligjore, qoftë interesit publik, dhe natyrisht edhe përfitimeve që do të ketë Shqipëria, pra në terma ekonomik edhe brenda kontratës. Po çfarë din deri tani zoti Braçë? Se vërtet ju keni dhënë leje për të negociuar, po duket sikur le të themi projekti sikur është vendosur. Madje zoti Rama sot u shpreh në statuset e tij të shumtë që investimi është 100 milion euro. Çfarë do negocioni kur dihet shifra? Si çfarë do negocioj? Çfarë do negocioj qeveria shqiptare kur kemi të bëjmë me janë një mori elementësh që fillojnë të vendosen kontratë. Po. Të filluar nga toka që vjen në dispozicion. Apo jo, infrastruktura e që është shëshërëm. Pastaj me radhë, tarifat e aeroportuale, dhe çdo gjë tjetër që ka të bëjë jo vetëm me ndërtimin e aeroportit, sepse propozimi që ka marrë Qeveria e Republikës së Shqipërisë nuk është thjesht ndërtimi e aeroportit, po edhe operimi më tutje, pra menaxhimi dhe operimi i këtij aeroporti. Që mbleni të them nuk do të jetë asnjë aeroport qyteti, asnjë aeroport thjesht vetëm turistik, po do të jetë aeroporti i dytë i Shqipërisë, madje pretendimi i parashtruar edhe sot nga ana e ministrave të ekonomisë dhe të infrastrukturës është që do të jetë
aeroporti dytë më i madh i vendit. Kështu që janë një mori termash të cilët duhet të negociojnë. Dhe mua më vjen mirë që të dy ministrat ishin orientuar drejt dhe qartë, veçanërisht për të reflektuar çdo mangësi që kontrata e parë koncesionare ajo e aeroportit të Rinasit ka reflektuar në harkun e gjithë këtyre viteve. Po, mund të shpjegoni çfarë oferte është kjo, pra do jetë koncesion, menaxhimi do bëhet nga kompania Konsorcium Tur, apo ata do ndërtojnë dhe... Shumë e qartë, është shumë e qartë. Po. Konsorciumi i tre kompanive turke po. Kërkon të hyjë në marrëveshje me Qeverinë e Republikës së Shqipërisë për ndërtimin, operimin, menaxhimin e aeroportit të Florës. Pra i kanë të gjitha, hedhin parat dhe menaxhojnë për sa vite zoti Braça apo ende? Ajo është pjesë e negocimit. Shifra 100 milion euro që ka përmendur Rama është konkrete apo është... Shifra 100 milion euro është në ofertë. Çdo të thotë, është oferta e ndërtimit? Në ofertën e paraqitur nga ana e konsorciumit, po për ndërtim bëhet fjalë. Me gjitha të, ju e dini që aeroportet janë dhe, le themi, janë dhe objekte strategjike. Është pak e nxituar që ti lihet menaxhimi një kompanie të huaj? Aeroportin e Rinas, kush e menaxhon? Po, pjesën e ruajtjes së sigurisë, aty është dhe para shqiptare. Është histori tjetër, pastaj pjesa e sigurisë jashtë aeroportit. Po, brenda aeroportit është standard ndërkombëtar që operohet nga pikërisht nga operatori. Edhe siguria, brenda aeroportit është përgjegjësi drejtpërdrejt e operatorit. Kemi një informacion se për sa vite do të konsumohet kjo investim? Pjesë e negocimit. Çdo gjë është pjesë e negocimit. Çdo gjë. Duhet filluar nga termat ekonomik deri ke këto element për cilat ju flisni. Po për sa i përket konsorciumit, është një konsorcium me emër në fushën e aeroporteve apo është nga prezantimi, nga prezantimi që bën ministrat sot, po edhe po të kërkoni në emër të tre kompanive, të treja kompanive kanë përvojë në ndërtimin e aeroportëve, po ndërtojnë aeroportin më të madh në botë, që është aeroporti i ri i Istanbulit, ashtu siç dy kompanitë të tjera përbërëse të konsorciumit, përtej kompanisë Çengiz. Natyrisht janë kompani të rëndësishme që kanë ndërtuar aeroporte, jo vetëm në Turqi, po edhe më gjerë saq. Ka një emër konsorciumi apo janë tre emra kompanish? Tre emrat e kompanive përbëjnë konsorcium. Përveç kompanisë Çengiz, kush është tjetër? Janë të dy të tjera që kanë emra turqishe as pak gjuhën ngatruar. Ka patur media gjithmonë se është në pararojë të informacioneve thotë që ky konsorcium është shumë i lidhur me presidentin Erdogan. Po edhe çfarë rëndësi ka kjo? Jo, mund të ketë rëndësi sepse një nga deputetët e komisionit sot, zoti Dashamir Sheith, u shpreh kundër investimeve turke. Në fakt ai ishte diskutimi më i sinqertë që u bë sot në komision, nga ana e opozitës. Shëndrimi i tij në këtë histori rënditi një sëri investimesh turke në këtë vend, përfshirë dhe shkollat, tha zoti Sheith, dhe mua më rezulton që një pjesë rëndësishme e tyre janë bërë gjatë 8 viteve qeverisjes së partisë ku zoti Sheikh ka qenë pjesë apo është edhe alat. Po mund të jetë penduar për këtë gjë. Kjo s'do të thotë që ekonomia nuk ndërtohet me pendesa. Jo, po ju e dini shumë mirë betejën e madhe në rajon për sa i përket atyre që mbështesin Erdoganin dhe gylenistëve, madje është një problem edhe në Shqipëri. Sa historia as ka, ka lidhje kjo me shiko, nuk Denis nuk më intereson asnjë lloj problemi brendshëm. Apo konfliktualiteti brenda Turqisë, me thënë drejtën. Natyrisht bëjmë kurioz si çdo njeri interesuar në këtë vend apo jashtë tij, po deri këtu. Unë nuk mendoj që ndërtimi i aeroportit Florës është gjeopolitik. Keq më vjen, po. Çfarë është sipas jush thjesht biznes? Ekonomi. Dhe mendoni që do jetë i suksesshëm? Njësoj si ç'bën ekonomi, kompani gjermane, kompani italiane, kompani greke, kompani holandeze, kompani kanadeze, kineze brenda territorit të Republikës Shqipërisë. Ju e prekët pak më parë, thatë që do të jetë aeroporti i dytë më i madh i vendit. Kemi e dim se sa mund të jetë kapaciteti apo është pjesë e negociatave? Pjesë, çdo gjë tani fillon edhe detajohet. Natyrisht që janë të gjithë element të cilët do të përcaktojnë pastaj termat fundor të asaj kontrate. Kështu që ajo që dim deri tani është që pista e tij do të jetë shumë e madhe se pista e Rinës. Atëherë bie të jetë më i madhi në vend, nëse ka këtë kapacitet. Unë kështu mendoj që do të jetë më i madhi në vend. Dhe besoj që natyrisht do duhet kohë që të kapërcej numrin e udhëtarëve
që lëvizin sot në aeroporti Rinasit, por natyrisht do të marrë një pjesë konsiderueshme të këtij fluksi udhëtarësh. Dhe për shkak të konektivitetit që do të vendosë ky aeroport, u tha edhe sot gjatë seancës në komision, unë mendoj që do të marrë një fluks turistësh që do të jetë krejt ndryshëm nga fluksi udhëtarëve që sot përdorin aeroportin e Rinasit. Ju fakt ju e dini shumë mirë që është folur për disa vende. Pse u zgjodh Vlora? Keni një Flora. Për shkak të pikës turistike, se është folur për Sarandë, është folur për Gjirokastrën, për Firën. Pas një lloj diskutimi që edhe ekonomia që buron nga turizmi është një element shumë i rëndësishëm për Florën. Por në anë tjetër mund t'ju them edhe që Vlora mund të jetë në qendër të një rajoni shumë zhvilluar ose një rajoni me ekonomi që mund të jetë ekonomia e dytë pas Tiranës, që është rajoni Firë, Berat, Vlorë, Lushnja e brenda, pas një dhe diskutimi. Kështu që unë mendoj që edhe nga kjo pikpamje, Vlora është zona e duhur, ku duhet ndërtohet kjo aeroport, ndërkohë që synimi i qoftë i qeverisë, qoftë edhe i konsorciumit, paraqitur edhe në raportin, në mirëtash, në raportin e fizibilitetit të tij, natyrisht është që të kthejë aeroportin edhe në qendër tranziti, për udhëtime të tjera, drejt Europës apo edhe në krahun tjetër drejt Azisë. Ne kemi në fakt, zoti Braçi, një aeroport që është, po lëngon, nëse mund të përdorim një term letrar. Sepse është aeroporti i Kukësit që edhe pse ka ju thash se me thënë drejtën për aeroportin e Rinasit kur dëgjoj këto terma të lëngat të tjerë më radhë. Jo, nuk ka. Për ata që e zotrojnë aeroportin e Rinasit dhe që e menaxhojnë nga pikpamja ekonomike, më vjen të qesh. Aeroporti i Rinasit po flisim për aeroportin e Kukësit, po. Ty jap 2-3 shifra. Aeroporti i Rinasit në vitin 2015 fitimin para tatimit e ka patur diku ke 3.6-3.7 miliard lek, po? Ndërkohë që për vitin 2016 e ka patur 3.2-3.3 miliard lek të rinj, gjithmonë. Që jemi ke trendi 30 e kusur milion dolarve në vit. Jo, se... Fitim para tatimit. Dikush sot tha, është një njëri që se ka bërë nga kjo punë, po që rëndësi ka. Tha sot që fitimi aeroportit Rinasit është 12 milion dolar, më rezulton që është 2.5. Me gjitha të... Më lartë sa ka që. Mos merimi me aeroportin e Rinasit? Jo, do merimi me aeroportin e Rinasit, sepse ka dy element shumë të rëndësish. Naturisht që është një aeroport për cilin ne u investuam shumë në mandatin e qeverisë kryeministrit Nano. I dham Shqipëris një aeroport kur deri në atë periud nuk kishte një aeroport, kishte një ngrehi në tje në Rinas, që ju më bani mund të fare mirë se në basë edhe trazirat në theshtatës u këthyeni një qëndër ku nuk ofroja asë siguria më minimale, jo më siguria aeroportuale e tjerë mëra. Pra ja dham Shqipëris, ma dhe në atë kontrati kemi dhënë mundësi i gjdo qeverie që do të pason të që në rastin e realizimit një sërë të reguzve ekonomik që kishin të bëni me normën e këthimit investimit dhe me kesh flonë. Pikërisht aty që do operonin në aeroportin e Rinasit, natyrisht kontrata mund të negociohej. Qeveria e Sali Berishës, e negociuat ju, zoti Braçi. Dhe më falë, më falë. Por nuk në shojmë rezultat. Qeveria e Sali Berishës, që ka qënë në pushtet, në momentin që këto tre gust para shikuar në kontratë, ishin arritur, në pikpamja ekonomike nga aeroportin e Rinasit, nuk ka negociuar. Po, mi më dakord të lëma të qeveri. Tani, shkojmë të qeveria juaj. Ju arritët negocionit, pituat... Po, hapëm, do më dhe mundësia që ne kemi sot, qoftë për aeroportin e Kukësit. Po, për aeroportin e Kukësit është këthyre... Në falë, në falë, më digjoj njërë... Si fush për... Shiko, është mirë edhe nga jërë digjoj. Po, dakord, po, s'dim këtë fluturuar në një avion nga Kukësit. Po, pa tjetër, më pa tjetër, se që të fluturoj një avion nga Kukësit, do duhet që të ketë një ofertë, apo jo? Po, se nuk është park taksish. Po. Asë nuk funksionon si pizzeri, dhe më thënë, ku ti merë në telefon, i bje telefonit, dua pizzën 4 sezonet, 4 stinët edhe vinë. Po pra janë 2 vjetë, mirë, keni hequr eksklusivitetin? Janë 2 vjetë, kam përshtypje një vit e gjysëm, jo 2 vjetë ama, bile se di që më pak, po qërënci ka, janë 2 vjetë që kërkojnë një operator ekonomik për ndërtuar aeroport në Kukësit, se më vjen keq, po në ato kushti që është, nuk besojnë që ka të marrë që të marrë të ullë avion të mdhenjë atje në Kukës. Këshu që është fare mirë, edhe fare e qartë që kërkohet, kompanit low cost varen nga pista.
varet nga pista. Dhe varet nga pista, edhe në verë, varet nga pista, akoma më shumë në dimër, në aeroportin e Kukësit. Kështu që ai aeroport kërkon investime. Dhe që të realizon ato investime, vjen keq, po unë nuk mendoj që duhet ta marrë gjithë riskun buxheti i shtetit. Që do thotë që duhet një operator apo një investitor strategjik ose ekonomik i mjaftueshëm me qëllim që të rikthejë aeroportin e Kukësit në parametra optimal për të fluturuar dhe natyrisht për të shërbyer gjithë veriut vendit, pse jo edhe Kosovës po doni. Po, ai negocim që qeveria e mbarshme Rama i bëri marrëveshjes së aeroportit Trinas natyrisht ka krijuar mundësinë që ne të kemi një aeroport në jug të vendit aty ku është edhe potenciali më i lartë ekonomik i turizmit. Dhe për ta mbyllur me aeroportin, dy detaje, ju thatë që kompania do ketë gjithë vlerën apo do ketë ndonjë buxhet nga shteti për investime apo 100% vlera e investimit? Qeveria e Shqipërisë nuk harxhon absolutisht asnjë qindark për ndërtimin e aeroportit të Rinës. Dhe natyrisht edhe për operimin. Edhe sot u konfirmua, po natyrisht do të jetë shumë i qartë në kontratë. Qeveria merr përsipër vetëm një risk minimal që do të vijë nga numri i pasagerëve që mund të përcaktohet dhe që nxjerr natyrisht aeroportin apo operimin e tij fizikën. Kështu që unë edhe atë e dyshoj. Ç'do të thotë që nëse s'ka pasagerë ne do të paguajmë kompaninë turke. Në rast se nuk do të ketë pasagerë, aq sa do të përcaktohet në kontratë, po, në bazë të raportit fizibilitetit, natyrisht që Qeveria e Republikës së Shqipërisë do të paguajë diferencën nga aparatet e buxhetit të shtetit. Një diferencë që siç u tha edhe sot, për 200.000 pasagjerë të munguar mund të shkojë diku ke 1.5 milion euro në vit. Për sa i përket punësimit, është pra pa përfillshme edhe një herë. Për sa i përket punësimit, po, ministri konfirmoi sot, rësia jonë është që të jenë punëtor shqiptar nga Turqia. Është po negociohet për këtë pikë? Për sa i përket punësimit, mua me që ju pretendoni këtë punën e punëtorëve turqë e Kudion Tirana, më intereson numri i punëtorëve që do të jenë përhershëm në aeroportin e Rinës. Dhe sot na u tha qartësisht nga ana e Ministrisë të Infrastrukturës që bëhet fjalë për gati 1000 punëtorë të përhershëm shqiptar në aeroportin e Rinës, në aeroportin e Vlorës. Gjatë fazës së operimit. Për te ndërtimit, po natyrisht më edhe këta në Rinës. 98% janë shqiptarë. Të gjithë pasuritë të mëdha Turqit, le ta themi kështu, për sa vite do ta gëzojnë apo nuk e dim? Janë terma që negociojnë bashkë me kontratën. Zakonisht 20, 25, 30 apo mund kalojë edhe për tek ti afati. Janë terma që negociojnë me kontratën. Shpresoj mos çuditemi të kemi ndonjë afat 50 vjeçar për shkak se do ishte diçka nonsens i madh në kontratat e këtij lloji. Afati është i lidhur me llogarit, Denis. Asnjëherë afati nuk vendoset. Besoj ju do habitesh se ishte një afat 50 vjeçar, se do ishte diçka e padëgjuar. Denis, unë nuk habitem nga asnjë gjë nëse nuk kam llogaritë përpara. Shpresoj që ti keni sa më shpejt dhe ju llogaritë në mënyrë që të bëj një bisedë do të shtatë detajuar. Prandaj kontrata do të vi përsëri në parlament. Një nga kolegët tuaj të Partisë Demokratike votoi pro, ju surprizoi vota e tij? Për çfarë kemi fjalë? Për deputetin e Vlorës, madje ishte. Flasim për gjëra serioze dhe për njerëz serioz. Okej, dhe një investim serioz ishte ai që ju ndërmorët vjet, por nuk e keni çuar në zbatim, mos gaboj për portin e Karpenit, mos gaboj që ishte u fol shumë për një investim 5 miliardë. Çfarë ndodhi zoti Braçi për të kaluar më pas tek temat politike? As pati ndonjë akt që konfirmonte këtë investim dhe as ka ardhur në parlament ndonjë kontratë lidhur me këtë investim. Pse sipas jush? Është një investim i munguar, u tërhoqë kompania? Jam jashtë fare kësaj procedure, asë kam idenë fare se çfarë ka ndodhur me pretendimin e një kompanie për ndërtuar aeroport. Kemi filluar vitin, me sa duket, me investim të mirë ndërkombëtar, do ketë investime tjera? Të huaja. Të huaja, sigurisht. Unë besoj që po. Shqipëria ofron potenciale shumë të rëndësishme, ju kam thënë edhe në energji. Po? Qoftë në kemi ndonjë ofertë konkrete? Energjinë elektrike, qoftë edhe në sektorët e naftës. Unë mendoj që tashmë tereni është i lirë, veçanërisht për disa vend burime të naftës, janë ato të gëlqërorit, çliruara nga kompania Stream Oil, një humbje kohe, natyrisht një degradim, cilin ato vend burime nafte nuk e meritonin, po kështu është ku në këtë vend nuk funksionon ende drejtësia, nuk ka funksionuar më herët, nuk funksionon për momentin. Edhe tani
pikërisht se nuk funksionon drejtësia, ne jemi detyruar që të vuajmë pasojat edhe ekonomike. Pra ofron një potencial shumë të rëndësishëm në këtë sektor, në sektorin e hidrokarburëve. Unë mendoj që qeveria duhet të punojë fort për të tërhequr investitorë të rëndësishëm për herë të parë serioz në përpunimin e hidrokarburëve brenda territorit të Republikës së Shqipërisë. Dhe natyrisht pastaj pjesa e mineraleve mbetet një pjesë shumë e rëndësishme. Në krahun tjetër, unë mendoj që turizmi është një potencial ende i pashfrytëzuar në Shqipëri. Të gjitha incentivat fiskale ne e kemi miratuar tashmë Kuvendin e Republikës së Shqipërisë, i takon qeverisë të procedojë në mënyrë të shpejtë dhe të qartë për të hapur dritën e jeshile për investime të huaja, serioze, edhe në fushën e turizmit, me qëllim që Shqipëria të ketë një përmas të qëndrueshme zhvillimi edhe në turizëm, dhe pse jo, të dalë nga sezonaliteti i 3 muajve të verës për të kapur një periudhë shumë më të gjatë kohore në shtrirjen e turizmit, qoftë në veri të vendit, qoftë edhe në jug të vendit. Zoti Braçe, besoj ju i keni dëgjuar dhe deklaratat e opozitës së fundmi për atë çfarë po ndodh në sektorin e naftës. Madje zoti Basha ka deklaruar që do të kemi një konferencë ndërkombëtare për ta zgjidhur njëherë mirë këtë çështje. Ajo që çfarë ka deklaruar ky? Do të kemi një konferencë ndërkombëtare kur Shqipëri, kur të vi zoti Basha në pushtet. Aha. Te referohet. Okay. Unë dua të pyes se sektori naftës, zoti Braçe, nuk është ndoshta ndër dështimet e qeverisë suaj. Sa është ora, Denis? Ora është 17:20 minuta. Atëherë. Po. Kthehemi te dështimet në sektorin e naftës. Dështime? Pse? Çështja e armës është vazhdon të ketë njaftë drejtie. Nuk ka fare drejtie atje, për mua është shumë e qartë çështja e naftës. Është një histori abuzimi deri kriminale. Ju fola për një pjesë, për një segment të prodhimit, që ishte segmenti i kompanisë Stream Oil, që për mua është kriminale. Dhe për mua, që kam bërë kallëzimin në atë kohë në Prokurorinë e Republikës së Shqipërisë, natyrisht që është një çështje që mund rihapet fare mirë tani, për të marrë përpara e për të çuar para drejtësisë gjithë ata funksionarë të shtetit apo edhe privat, që u përfshin në një operacion të tillë që rënuan vendburimet e naftës në Gëlqëror. Edhe një kompani tërësisht jo serioze, dhe më vjen mirë që sot, keq është për Shqipërinë, po më vjen mirë që sot që çdo gërm që kam nxjerr nga goja, bazuar në dokumenta në atë periudhë, është konfirmuar qartësisht. Qartësisht që nga implikimi politik deri tek papërgjegjshmëria e personave grek dhe shqiptar që e morën në dorëzim atë kontratë, atë marrëveshje hidrokarbure dhe degraduan vendburimet e naftës në Gëlqëror. Kaq. Por edhe pjesa tjetër e përpunimit, për mua është një histori tërësisht abuziv. Nga privatizimi kriminal i të themi kompanisë publike të vetmes përpunimit naftës në vend, që zotronte të dyja asetet, edhe rafinerinë e Fierit, edhe rafinerinë e Ballçit, deri tek këto historira të fundit me qiramarrje. Qiramarrje të njërit e tjetrit, lëshuar kryesisht nga dy banka që zotrojnë asetet e kompanisë Armo tani. Për mua është një histori që duhet hetuar. Nuk duhet hetuar thjesht vetëm nga pikpamja administrative, Ministria e Energjisë, Ministria e Financave, e ku duhet unë më radh. Duhet hetohet nga Prokuroria e Republikës në të gjithë dimensionin e saj. Nga po përsëris edhe një herë tjetër nga privatizimi, ke vendimet e qeverisë së Sali Berishës për t'i dhënë monopolin në një segment të tregtimit të një lloji karburanti që prodhoje në atë periudhë nga kompania Armo, një fitim, domethënë me një fitim që thuajse shleu të gjithë vlerën që ishte paguar për blerën e kompanisë Armo, dhe pastaj me radh historitë e pagesës, se pash një kasravet që kishe dalë një televizor një ditë dhe thoshte që keni me atë, a i pagoj 130 milion euro, ati e tjerë mëra. Ka histori e pagesa. Madje ka histori shumë tragjike e pagesa. Ka histori shumë tragjike. Dhe në qofë se duan të shkojnë diri në fundë rënjve të krimeve në këtë vënd, në këtë sektor, duhet të hynë pikërisht asaj pagesë. Për të ardhën me radhë, deri të këveprimet përmbarimore, që për mua janë kriminale, ku është disfavorizuar shteti dhe janë favorizuar bankat private. Do t'i praqë, një qështë që po hetohet, tani është dhe... Ah, Denis, që mos t'alëm për gjysëm. Po. Ky hetimi vlen për të bërë drejtësi në atë sektor. Po. Po për mua duhet të ketë një zgjidhje qeveritare.
Po zgjidhja e qeverisë atë. Ktu ju pyeta, këtu është mbetet po, pra, një dështim i qeverisë Rama kjo, ky sektor apo? Nuk ka dështim kur tjetri ta lë bombën në dorë edhe ti çfarë do bësh? Ose do ta hedhësh dhe do vrasësh gjithë punëtorët e Ballçit ose do ta mbash në dorë ti vetë në erë. Një nga të dyja. Nuk ka dështim nuk po kur ta vën Denis mikro Denis zoti Braçe, po marr bombën, më fal. Sektori Denis, nuk po zhvillohet. Denis, jemi dëshmitar që Denis, nuk po zhvillohet. Sektori jemi vetëm i vend në Europë me naftë. Denis, sektori tonë, ka një trajektore rritëse dhe natyrisht e ka rritëse si në sasinë e prodhimit, po edhe në vlerën e investimeve pikërisht në këtë sektor, në sektorin e hidrokarburëve. Dhe lejoni t'ju them që nuk është vetëm bankësi, po është edhe një kompani shumë e madhe, Shell, që po bën një investim kolosal në atë zonën e Beradit, atje, duke kthyer në një nga vendburimet më të rëndësishme të naftës për të ardhmen e këtij vendi. Kështu që mos i japim ngjyrime të tjera sektorit. Unë fola për bombën, për ty po e bëj me që je më i brisht, po bëj me patatën, ti patatën të nxehtë nuk e ha, do ta mbash në dorë. Kështu që mos kërkoni përgjegjësi atje ku nuk ka. Apo qeveria duhet mendohet shumë mirë për t'i dhënë kësaj radhe fund, kësaj historisë së qira dhënjes nga bankat të aseteve, të cilat janë asete strategjike për Shqipërinë. Siç është edhe rafineria e Ballçit. Për mua duhet bërë një analizë dhe po e përsëris. Po e bën kusht analizë. Dhe nuk do rri pa e përsëritur këtë që po ju them. Unë vazhdoj të besoj menaxhimit publik të asaj kompanie. Vitin e para fundit, që ajo kompani ka qenë publike ka pasur 18 milionë euro fitim. Vjen mirë që dëgjoj nga ju zoti Braçe se unë vazhdoj të besoj ka këtë tani po vizion. Mua po më zotë. Jo, qartë, po ai drejton qeverinë tani. Tani edhe një herë tjetër, po ju them që çështja është shumë e kohlavitur. Nga pikpamja ligjore. Unë s'jam ekspert i kësaj fushë. Mos thyem. Por ama, unë di fare mirë që niveli i borxhit fiskal që kompania Armo, po edhe dy qira Marsit e asetit më të rëndësishëm saj që është uzina e Ballçit. Kanë ndaj fiskut, janë të mjaftueshme, që në një analizë të plot nga pikpamja ekonomike, të atyre që ka përfituar kompania dhe të atyre që i ka borxh shtetit, qeveria të ketë mundësin të marrë asetin dorë. Po ju flisja për këtë që është dhe çështja tjetër, ju e keni ngritur shpesh çështja çes, po hetohet, nuk po hyn shumë në detaje sepse hetimi është hetim, po keni shpresë që kësaj radhe do ketë një proces për sa i përket çështjes së çes dhe ku shkon sipas jush kjo çështje zotë? Që të kesh drejtësia në një farë mënyre që të kesh shpresë, do duhet që të kesh prova. Dhe unë jam mësuar gjykojmë i bazë në prova. Ato që ju keni quar nuk janë mjaftueshme? Kur them ju partia socialiste. Ato që ne keni quar po, ka një institucion që jeton. Dhe më lejoni t'ju them që edhe me ndryshimin e prokurorit unë nuk shikoj në një fakt të rëndësishëm që hetimi do të shkojë përpara. Pra është më tepër retorik politike kjo çështje. Shikoni, unë dhe prokurori i kësaj çështje. Thirrjen e zotit Shkëlqyer Berisha si e keni parë ju? Unë e shoh kur hetimit përfundoi Denis. Okay. Të historira ka të drejtë zotria në fjalë që thoni që mund të rezultojnë edhe flus këm fund fare. Por po e them edhe një herë tjetër, përvoja me një mori çështjesh që kam kallëzuar në prokurori gjatë tyre viteve më bën që të pres akte dhe fakte për thënë ka shpres për një hetim plot përfshirës dhe fundor të çështjes privatizimit të OSSH-s apo jo. Ky është problemi. Dhe më lejon t'ju them që unë dhe prokurori i ri i çështjes njemi herët. To. Që në kohën e kallëzimit tim për çështjen Stream Oil, ku nuk kishte vepër penale. To. Besoj që në rast se prokurori na dëgjon, tani do e mendoj edhe një herë tjetër, siç më ka thënë në atë periudhë. Tani që vendburimet u degraduan. Pra, nuk keni besim te ky prokuror, me një fjalë. Me një fjalë dua të shikoj sipas ndryshimit që ju keni bërë, prokurori është zoti i çështjes, dëgjojmë nga ju shpesh herë. Me një fjalë dua të shikoj akte dhe fakte. Është zoti i çështjes apo është le të themi shërbysi i zotërve të çështjes? Akte dhe fakte. Kaq. Do doja të kalonim në një temë, megjithëse jemi tek aktualiteti dhe besoj pavarësisht se ju jeni le të themi specializuar tek çështja e ekonomisë, do doja një komentin tuaj edhe për atë çfarë po ndodh mes Shqipërisë dhe Greqisë, zoti Braçe. Sot zoti Kocias ka hedhur një fjali pak
të çuditshme në raport me atë që mund të jenë negociatat për detin, ai ka thënë që pala shqiptare ka rënë dakord që ne të shtrihemi në 12 milje, pak a shumë është konvent kjo, nuk është thjesht ndonjë detaj i rëndësishëm, po ju keni besim zoti Braçe që kësaj radhe ta bëj pak populiste pyetjen, do fitojmë ne dhe jo grekët? Se unë besoj gjithnjë që do fitojnë grekët. Ju? Personalisht. Kurse unë nga gjithë lafet e grekëve më pëlqejnë ato që janë në letërsi dhe në këngët e tyre. Gjërat e tjera duhet të shikojnë në marrëveshjet e shkruara. Pra s'keni informacion edhe ju, si puna e jonë. Si s'kemi. Se çfarë po ndodh? Çfarë po negocion pala shqiptare me ata greke? Se Rama ju erdhi par dje ose dje mos gaboj dhe tha, po arrim një gjë të madhe 70 vjet të konflikt. Çfarë është kjo gjë? Si ju duket ligji i luftës ju? Ju duket gjë e vogël. Ligji i luftës kur ta shohim, ende se kemi parë. A kur ta shohim? Atëherë kjo ishte përgjigjja ime. Po. Prisni duroni të ketë një marrëveshje të shkruar dhe unë besoj që marrëveshja e shkruar do të skrutinohet nga gjithë. Edhe nga ju, edhe nga ne, dhe nga kushdo tjetër, se kalon po prapë në Parlamentin e Republikës Shqipërisë. Po sigurisht, po përsa i përket. Dhe parlamenti ka një rol shumë të rëndësishëm pikërisht për këtë gjë. E mbani mend që parlamenti nuk e mori në shqyrtim atë marrëveshjen e famshme. Jo. Të parën. Tu është merita juaj që e çuat në gjykatën kushtetuese. Faleminderit që na jini meritën. Problemi është që ndoshta po të jeni nga merita. Faleminderit. Jo, edhe një herë, faleminderit që na jini meritën e madhe që është fakt kjo, Shqipëria, s'ka fshehur, ju shkuat në gjykatë kushtetuese. Shqipëria, për fat i ka edhe sot e kësaj dite ato 300 km katror në gjuhën e Sarandës që Sali Berisha dhe Lulzim Basha pa i cytur kërkush, pa i vënë në trysnia, në në presion kërkush. Ja, trysnia ka qëtë. Trysnia kujtë. Trysnia e palës greke, kemi kablogramat, E ambasadës amerikane, mbi cilat ka njerëz në këtë vend që pëlqejnë letërsinë dhe muzikën greke. Ai është informacion ambasadë, nuk është letërsi, thotë. A mund ta bësh? Mund t'u citoj çfarë ka thënë? Kablogrami, po. Po mirë, ma dëgjoj deri në fund. Ka njerëz në këtë vend që pëlqejnë letërsinë, kulturën, edhe këngët greke, ka të tjerë që nënshtrohen përkundrejt politikës greke. Kaq, marrëm tuaj. Okej. Okay. Po për çështjen çame kemi disa indicie zoti Braçe. Kemi jemi ndar. Se zoti Kocia thotë që nuk e kemi prekur fare, ndërkohë zoti ja, vjen keq dëgjova. Zoti Bushati. Jo, unë dëgjova dje ai e cilson si çështje të drejtë të njerëzit, po ju dini shumë mirë, nuk është çështje e drejtë të njerëzit, çështje çame. Është çështje që zoti Kocia mund mos ta pranojë sot e gjithë ditën, ndërkohë që ne kemi detyrimin ta ngrem si çështje për diskutim dhe për zgjidhje sot edhe gjithë ditën. Po, jo si çështje e drejtë njeriu, është një çështje ndërshtetërore, çështje çame. Ministri i Punëve të Jashtme të Shqipërisë e ka sqaruar gjithsesi dje këtë çështje. E sqaroi kështu siç po e them unë, pra është një çështje e drejtë njeriu, tha zoti Bushati. Pse si e doni ju? Si çështje ndryshimi kufish? Jo. Ajo është aty kemi të bëjmë me një genocid të pastër të viteve 44-45, e dini çfarë si trajtohen genocidet? Po, çfarë lidhje ka? Po ka lidhje se genocidi zgjidhen mes dy shteteve, nuk zgjidhen ndër persona. Genocidi çfarë është vëlla? Shkelje e të drejtave apo të njeriu, po. Okay. Po është shteti që ndryshon, nuk është. Patjetër, unë besoj që qeveria e Republikës së Shqipërisë do të vazhdoj ta ketë në agjendën e saj pikërisht këtë çështje. Me gjithatë për ta mbyllur, por ama ju në një aspekt shumë të rëndësishëm, po. Aprokimi i ligjit të luftës së Greqisë me Shqipërinë natyrisht që hap një dritare shumë të rëndësishme edhe për gjithë shtetet shqiptare. Që kanë këto origjin. Për shkak të kompleksit të inferioritetit jemi mësuar të bëjmë koncesione ndaj fshinjit jugor. Kësaj radhe garantoni zoti Braçi që s'do ketë asnjë koncesion? Kush ka bërë këto koncesione? Ndër vite janë bërë. Besoj ju dini edhe në ekonomi. Kanë qenë udhëza. Edhe në ekonomi janë bërë ai shumë sa udhëza, kanë qenë udhëza të edhe ju jeni habitur sa koncesione ka dhënë qeveritë shqiptare për palën greke. Që janë? Në privatizime, në sektor të ndryshëm. Ku? Përveç telefonisë dhe bankave? Gjithandaj, edhe në naftë dhe gjithandaj zonë. Naftë? Ka padyshim që ka. Kjo e fundit ishte shqiptare o greke, kjo për cilën folëm? Po flas më herët. Më herët nuk ka pasur. Megjithatë, pra ju për ta mbyllur nuk do ketë asnjë lloj lëshimi në raport me interesat ekonomike e politike të Shqipërisë. Unë vazhdoj të mendoj që të dy zotrinë që janë mandatuar për të negociuar lidhur me këtë çështje, ministri i Punëve të Jashtme të Shqipërisë, Fikmir Bushati, po edhe kryeministri Rama, që do të përfshihet
Në bisedime me homologun e tij grek. Natyrisht që kanë të gjithë përgjegjshmërinë për të mbrojtur deri në fund interesat e çdo shqiptari dhe në krahun tjetër për të trajtuar drejt dhe me dinjitet të gjitha problemet që kanë qenë varur për 27 vite në marrëdhëniet midis Shqipërisë dhe Greqisë. Do të kalojmë te pjesa e tretë e fundit që ka të bëjë me klimën politike. Kemi parë, kemi qenë dëshmitar të një proteste të opozitës. Dje zoti Rama edhe një herë bëri ftesë, do të bashkëpunojmë. Çfarë bashkëpunimi ofron shumica zoti Braçe sepse jemi edhe në prag të negociatave? Po bashkëpunimi është shumë i qartë. Ne nuk çdojmë asnjë milimetër nga reforma në drejtësi. Reforma në drejtësi është në një stad të avancuar tashmë, vettingu është duke u zhvilluar. Besoj unë që ky muaj që nis pas pak ditësh do të shënoj edhe një hap të ri në procesin e vettingut atë të seancave dëgjimore me të gjithë prokurorët dhe gjyqtarët që janë vetuar ndërkohë. Kanë kaluar filtrin e komisioneve të vettingut apo edhe të institucioneve agjencive listë batuese të ndërthurë me to sa i përket personalitetit, pasurisë, çështjeve që kanë të bëjnë me aftësinë profesionale dhe në vendime të ndryshme të cilat më short janë përcaktuar që do të vetohen etj. Ndërkohë që në krahun tjetër po shkojmë drejt formatimit të plot të organeve që do të qeverisin prokurorin dhe gjyqësorin e ri që do të dalë pas vettingut. Në këtë, nga kjo pipami, më vjen mirë që duhet të theksoj që për fat elementet zhbllokues që janë miratuar në Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë dhe në ligjet respektive të këtyre organeve, kanë bërë të mundur që procesi të jetë këtë etutje i pa kapshëm dhe i pa bllokueshëm. Kështu që reforma e drejtësisë po ecën përpara. Natyrisht që ne jemi në Komisionin e Ligjeve, jemi ke faza e shortit, në rast se do të kishte mirëkuptim politik. Fakt, lë pak shihet keq që punën e shortit. Kjo asnjë lloj shihet keq që punën e shortit. Është padyshim mekanizëm zhbllokues, po të zgjedhësh le të themi qeverinë e gjyqësorit dhe të prokurisë po, me, me gogla. Jo, me gogla nga një trup, kandidatësh të stër monitoruar deri nga jo, disa të përjashtuar nga ANM, disa jo. Jo, s'është ashtu, asnjëri nuk është përjashtuar nga ANM. Asnjëri, përveç se asaj liste që konsiderohet liste zezë dhe që është paraqitur në parlament, që ka përjashtuar ANM-ja, të gjithë ata që kanë hyrë në short nuk kanë qenë të përjashtuar nga operacionin ndërkombëtar të monitorimit. Kështu që jemi të qartë në këtë pikë. Pra, jemi në një moment ku në kushtet kur Partia Demokratike nuk donte të bëjë pjesë e këtij procesi me vullnet dhe natyrisht për të realizuar një konsensus në përzgjedhjen edhe të atyre antarëve të KLG-s dhe KLP-s që vinë nga jo gjyqtarë dhe nga jo prokurorët, ne nuk mund të bënim zgjedhje të anshme politike, kështu që hoqëm dorë nga zgjedhja politike e këtyre emrave dhe kemi shkuar tek shorti. Jo vetëm si element zhbllokues, po edhe si një element shumë i qartë që shmang politizimin në zgjedhjen apo një anshmëri në zgjedhjen e këtyre antarëve të KLG-s dhe të KLP-s. Kështu që edhe në këtë aspekt reforma po shkon përpara. Në krahun tjetër, po themi çfarë i ofroni ju opozitës? Si çfarë i ofron? Ne jemi atje nëse duan të arrim konsensus për këtë pjesë, sepse janë me nga 11 antarë, 6 janë prokuror dhe i zgjidhin vetë prokurorët, 6 janë gjyqtar dhe i zgjidhin vetë gjyqtar dhe 5 që i zgjidh parlamentin nga trupat avokatëve, pedagogëve dhe shoqërisë civile. Me këtë pjesë po merret parlamenti. Pra, për këtë pjesë jemi të gatshëm, bisedonin, ishim. Kjo pjesë përfundon brenda shkurtit? Si? Përfundon brenda shkurtit kjo pjesë e kuvendit? Nesër, në pasnesër është votimi i dytë. Që më shumë gjasa do dështoj dhe bjetë e votimi tretë si të vitës të. Së tim të pjesë, sepse kam përshtypjen që Partisë sinjale... Demokratike dhe LSI-së mundi i përqej ky shorti i fundit i hedhur. Se shfarë ka ky shorti? Pjesë. Po tani ju jeni media vetë, mund të jetoni i fare mirë se kush janë personat që janë aty, që lidhje kanë. Kështu që, lehenu të them që bëjnë detyrën me modesti. Me qartë. Dhe mos i besoni ka i shumë, mos i besoni ka i shumë atyre që mundohen vazhdimisht shesin parime kur parime nuk ka. Është shumë e thjeshtë kjo pjesë. Ndërkohë që aspekti tjetër i reformës zgjedhore mbeti hapur për të bashkëpunuar deri në fund, jo vetëm me Partinë Demokratike, po edhe me gjithë spektrin politik shqiptar për të arritur dhe të reflektojmë
më në fund, përfundimisht, të gjitha rekomandimet e OSB e Odirit që bëjnë procesin edhe më të hapur, edhe më demokratik, edhe më efikas, edhe më të kontrollueshëm nga pikpamja e respektimit të çdo vote të hedhur nga qytetarët e Republikës Shqipërisë. Aty ka, besoj, ka shumë për të diskutuar, është mënyra e votimit, e numërimit, që ende Partia Socialiste nuk ka një qëndrim, po besoj do jetë çështje e mëvonshme apo jo. Apo keni një qëndrim se si duhet votohet? Janë çështje që janë tavolinë që të gjitha mund të diskutohen. Mund ju bëj një pyetje përse përket LSI-së, zoti Braçi, duke patur zhvillimet e muajve të fundit, a mund të themi që Partia Socialiste është ndarë përfundimisht nga LSI-ja apo koha ku dihet nesër mund të bashkëpunoni prapë? Ti keni dyshime? Jo, dyshimet na i tregon përvoja e këtyre viteve. Shumë e qartë mënyra se si po sillet LSI-ja, po e largon veten gjithmonë e më shumë nga e majta, po e fut veten gjithmonë e më shumë. Se është bërë kjo çizmja simbol tani, ke çizmja e djathtë e tjerë me radhë dhe edhe nga pikpamja ideologjike, po edhe nga pikpamja e sjelljes demokratike, shumë larg nesh. Shumë larg nesh, tani që flasim. Që do të thotë nuk ka shanse bashkëpunimi, më me të. Për mua, unë nuk shikoj qoftë për zgjedhjet lokale, qoftë edhe për zgjedhjet e tjera, në një shansë bashkëpunimi. Në rast se nuk ndryshon, ju thash, qasja ideologjike e asaj partie dhe në rast se nuk ndryshon dhe sjellja demokratike asaj partie. Sjellja antidemokratike, po në kufit e standardeve demokratike. Kështu që s'ka asnjë lloj lidhje me. Zoti Braçi, meqenëse jemi drejt fundit, keni një koment për garën që po zhvillohet në federat? Po më kujtoja se për këtë më kishit thirrur. Jo, këtë. Se këtë si që ishtë më ka ardhur shumë keq që si isha ke lista e presidentit largim federatës shqiptare të futbollit e atyre që po ndikojnë politikisht në proces. Po ndikojnë politikisht në proces. Shikoni, mua më vjen keq për një gjë. Këtu jemi në një vend ku për fat mirë mund të flasim lirisht se në të gjitha televizionet e tjera për këtë çështje të vën përpara mur për të folur. Dhe kjo nuk ndodh sepse presidentin largimin e Federatës Shqiptare të Futbollit ka arritur të bindë mediat me vizionin e tij të gjerë. Lejon të them që mua më duhet ignoranti më i madh në një institucion publik siç është Federata Shqiptare e Futbollit, po çon si ka kjo pjesë. Por nuk besoj që është paraja në mes që i ka detyruar një pjesë të madhe të televizioneve, edhe të gazetave që paraja reklamës. Më vjen keq, po mjafton të shikosh listën e kompanive që janë pronësitë zotërisë në reklamat e këtyre televizionave dhe kupton fare mirë se si ka arritur të bindë ato televizione. Por ajo që mua më shqetëson, pa fund, duke marrë shkasë edhe nga ajo që drama që për ndodhë federatës së peshëngritjes është pikërisht ky element për cilin nuk diskutohet. Që është? Që presidenti Federatës Shqiptare e Futbollit, Federata Shqiptare e Futbollit, komiteti ekzekutiv i saj, kanë shkatruar garën në sportin më popullor të vendit. E kanë shkatruar garën. Është ky njeri që vendos se kush duhet dalë kampion, kush duhet dalë nën kampion, kush duhet dalë i treti dhe të shkojnë Kupa dhe Europës, kush duhet fitoj kupën e Shqipërisë dhe të shkojë, më fal. Dhe të shkojë në Kupa dhe Europës, kush duhet dalë nga kategoria, kush duhet hyjë në kategori e tjera. Ajo që shikonin për stadiume në shumicën më të madhe të tyre është megjithatë ky njeri zoti Braçi është i mbrojtur nga kush? Ose ka qenë i mbrojtur dhe është vazhdon të jetë i mbrojtur nga faktori ndërkombëtar. Faktori ndërkombëtar. Kush është faktori ndërkombëtar? UEFA dhe FIFA, se u mora paralelizmin si që her pas here, si mazhuranc mbroheni nga faktori ndërkombëtar. Jo, unë nuk kam dëgjuar. Zoti Duka ka pasur një mbështetje në UEFA. Ju tani zotin Debiazi e konsideroni faktor ndërkombëtar? Jo, zoti Debiazi, po flas për procesin. Pra, çdo ndërhyrje, e lutem edhe një herë, që mos keq kuptohem. Çdo ndërhyrje, po cila është ndërhyrja? Mund të thuash është tentuar. Për shembull, kemi padur ish ministrin e kulturës sot kreun e kulturës që tentoi të ndërhyjë në punën e federatës dhe u mbrojt, atëherë ju vinte mirë në fakt u mbrojt. Ndërkohë edhe sot zoti Duka me këtë mbrohet, që ka shumë ndërhyrje politike. Zoti Minga, atëherë ka apo s'ka ndërhyrje politike në proces? Zoti Minga nuk ka asnjë ndërhyrje politike në proces. Po. Fare zero. Kto që dëgjova unë që ministri i jashtëm i ka bërë presion kryetarit bashkisë atje, ekipit atje, e kështu e tjerë me rakta një historia koti. Fare, Armando Duka
kishte një mundësi të artë në ku di unë sa u bëm, 15-16 vite. 4 mandate. Kishte një mundësi të artë që të ndryshonte futbollin shqiptar. Për fat keq e ka ndryshuar futbollin shqiptar. E dëgjova që thoshte që gjatë kohës time nuk ka dalë vetëm një ekip kampion, po ka dalë kampion edhe Tirana tha 5 herë. Tirana në kategorinë inferiore. Ka dalë Dinamo, kampion Dinamo në kategorinë inferiore. Madje pa gjurmë. Ka dalë Elbasani. Elbasani në kategorinë inferiore. Dhe ky është një element shumë i rëndësishëm që tregon se si është zhdukur futbolli. Ato që janë qytete ku ka patur traditë futbolli, gare. Dhe ka përfunduar thjesht dhe vetëm çdo gjë tek një ekip. Një ekip, vetëm një. Dhe që natyrisht ka qenë vullneti i Armando Dukës, që kjo gjë ka përfunduar këtu. Ka qenë vullneti i komitetit ekzekutiv dhe i asaj federate, që kjo histori ka mbaruar këtu. Në anë tjetër, Armando Duka e ka pasur gjithë mundësinë ta ndryshojë dhe nga pikpamja ekonomike e futbollit. Dhe për shkak të këtij ndryshimi nga pikpamja ekonomike mund ndryshonte edhe përbërjen e asaj asambleje, që do të votojë për zgjedhjen e presidentit. Po, e vërtetësh. Atje ka kryetar bashkish. Po. Kshu kanë qenë dhe un kam qenë i brendshëm, e di fare mirë se si ata njerëz, ata të njëjtët kryetar bashkie kanë votuar politikisht për të mbështetur Armando Dukën. Pra nëse ka një ndërhyrje politike, ka qenë favor të atij njeriu. Por ai e kishte mundësinë që ta udhëzonte futbollin drejt ekonomisë, jo drejt bashkive, ku i ka lënë dhe e ka lënë futbollin në mjerim në këto bashki. Pra të bënte ekonomi me futbollin dhe natyrisht të ndryshonte edhe përbërjen e Asamblesë Federatës Shqiptare të Futbollit. Tani duhet ta qep. Nuk duhet të flas më. Zoti Brata. I ka pasur të gjitha në dorë për të bërë ekonomi me futbollin. Ditën nuk ka bërë, ka bërë biznes personal me futbollin, ka bërë biznes, po e përsëris, biznes personal me futbollin, biznes personal me drejtat televizive. Okay, dhe këto janë çështjet, më fal ta mbaroj. Dhe këto janë çështjet për cilat duhet fliten. Un jam tërësisht i pakënaqur nga ajo që thot Bashkim Finofi Arabie. Është kolegu im, etj. Por më vjen keq që nuk i bie në kokë dhe të thot qartësisht problematikën që sot ka futbolli shqiptar. Po ju them, korrupsioni i Armando Dukës me të drejtat televizive, korrupsioni i Armando Dukës me garën. Më vjen ju them që është aksioner i kompanisë që mban zëmrën e fanellës. Okay, se një ekipi futbolli. Sepse... Po ku ndodh kjo? Ku ndodh kjo? Ditën e mërkurë zoti Braçe. Kemi ditën e mërkurë kemi zgjedhje dhe nëse do të keni mundësinë do të bëjmë një debat, kështu që mërkurën tjetër, 7 fikse. Për që nëse jeni gatshëm mund ju ftoj datën në studio. Do të thënë datën me zi e presi ozi politikanë, presi si tifozë. Pat çan ndodhi javën e fundit? Kemi kaluar. Fal. E pat çan ndodhi javën e fundit? Çfarë ndodhi? Jo, s'mund të kaloj kështu. Jo, kemi kaluar 45 minuta dhe 3 minuta shtesë. Jo, po si jam i detyruar që edhe një herë, e pat çin ndodhi garës. Po. Javën e fundit. E pat ç'bën dy arbitrat që janë arbitrat e tij personal. Okay, mos futemi në futboll se gjithnjë futbolli ha debate edhe në me ekipin e zemrës tuaj në Itali. Mos ka lidhje tash, ja bëri lushnjës. Me ekipin e zemrës në Itali ku rregullat janë më strikte, ja bëri ka probleme. Ja bëri lushnjës. Rezultatet me pak nëse. Edhe një herë, ja bëri lushnjës. Ja bëri lushnjës në fundjavë, ja bëri Partizanit në fundjavë po prap. Tifozi mbetet gjithnjë tifoz zoti Braçe, ju është kënaqësi se gjithnjë që ju kanë në studio. Faleminderit për faleminderit. Faleminderit juve. Të nderuar televizikues, kemi ardhur në fund të 45 minutave, do të ritakohemi ditën e njëjtë me një tjetër personazh dhe në atëherë natë mirë dhe mirupafshim.